Përshëndetje, mirë se jeni në program, shumë impenjativ programi sot. Një shoqëri e shëndetshme nga pikpamja mentale do të duhet kishte reaguar për ngjarjen e fundit kur bizneset bëhen në mënyrë fare klientelistë, jo domosdoshmërisht në shërbim të Shqipërisë, por në shërbim të pushtetit personal. Mirë, po nga që në Shqipëri çdo njeri ka një mendim për këtë. Un kam ftuar një kolumnist shumë të njohur të Frankfurter Allgemeine Zeitung që ka bërë një shkrim kohët e fundit. Ai është Michael Martens, një gazetar i shkëlqyer. Shohim nëse është në transmetim me mua. Ja ku është Michael. Michael, thank you very much for being with me on the program. Ju faleminderit për ftesën. Now in one of your recent articles, njërën prej artikujve tuaj të fundit, të cilat unë i lexoj me kërshëri dhe lexoj dhe ndjek punimet tuaja, ju keni thënë diçka që më bëri përshtypje. You know, all the things that happen in për shkak të gjithçkaje që është duke ndodhur në Ballkan me udhëheqësit e Ballkanit, ju jeni shprehur se kryeministri shqiptar Edi Rama është kryeministri më i mirë që ka pasur ndonjëherë Serbia. A mund të më thoni pse e keni menduar këtë? Më lejoni të sqaroj. Nuk e kam thënë në një artikull, por e kam shkruar në Twitter. Edi Rama është kryeministri më i mirë që ka pasur ndonjëherë Serbia që nga koha e Nikola Pašić. Sigurisht që ishte diçka në formë shakaje dhe sarkastike. Por më erdhi më tepër në formë spontane. Ndonjëherë Edi Rama sillet më tepër si aleati i Serbisë dhe i Vučićit, se sa i Kosovës dhe i Albin Kurtit. Pra e thash në një formë sarkastike. Më lejoni të lexoj në gjuhën shqipe një pjesë të artikullit dhe pastaj do t'ju bëj pyetjen. Michael Martens në Frankfurten Allgemeine Zeitung ka shkruar ndër të tjera se për kryeministin Rama dhe prezidentin Vučić, mbështetja e dëshirave të tilla për biznese, domethënë brenda territoreve të tyre me njerëz të familjes së mbretit të ish prezidentit Trump, në këtë rast perifrazimi im, vazhdojmë, mund të rezultojë e dobishme politikisht nëse Trump bëhet përsëri president. Veçanërisht nëse ai sjell Grenell në ekipin e tij, kur Grenell ishte i dërguari i Trumpit për Ballkanin, Rama, Vučić dhe presidenti atërshëm i Kosovës Hashim Thaçi ishin në prag të ndarjes së Kosovës ndërmjet tyre nëpërmjet qeverisë Kosovës sa asaj kohe, sipas një marrëveshje të planifikuar në atë kohë e cila u banalizua si një shkëmbim të tokash, veriu i Kosovës do t'i kishte rënë Serbisë dhe jugu i saj do t'i kishte tendencë drejt Shqipërisë. Now, Michael, how do you see this? Ju, Michael, political, si e shihni? Business, capitalist landscape, këtë pejsazh kapitalist, politik, ku ne nuk flasim për këtë, sepse Trumpi mund të bëhet përsëri president. Dhe Kushnerin e trajtojmë në mënyrë të veçantë, ose madje edhe Grenellin. Pjesë të Shqipërisë, pjesë të mendjeshmërisë, sikur se janë në zona ushtarake, apo zona të cilat kanë një trajtim të veçantë në legjislacionin shqiptar për të ruajtur si zona e zvërnecit, do të jepen për para, për interes të fraksioneve klienteliste. Cili është mendimi juaj? E di në rastin e Serbisë më mirë se atë të Shqipërisë, po mbase patjetër që do të ketë edhe ngjashmëri, sepse kam parë se cilat janë këto vende të cilat kanë potencial për investime dhe i kam parë me sytë e mi. Në përgjithësi, kjo ka qenë forma e përhershme të bërit biznes dhe e bërit të investimeve, por është edhe një lloj investimi politik që ka bërë Vučići në Serbi dhe atë që po përpiqet bëj Rama në Shqipëri. Në qoftë se Donald Trumpi bëhet presidenti i radhës i Shteteve të Bashkuara, patjetër që është një avantazh politik për Vučićin edhe për Ramën, që ti lejojnë të ketë marrëveshje tregtare me dhëndrin e tij.
Kjo që ka ndodhur për dekadash në Ballkan, ndoshta edhe për shekuish, gjithnjë ka ekzistuar lidhja midis liderëve me liderët apo me figurat më të fuqishme të perëndimit, sepse kur e ke mirë me ta, apo kur e ke mirë edhe me perandorinë e dikush me Osmane, atëherë mund të bëjesh të doje në pashallokun tënd. Përsa e përket rasteve në Serbi, ne kemi vërejtur investime në formë në bizneseve për një kohë të gjatë dhe është krijuar edhe një lidhje midis Ramës dhe Vučićit nëpërmjet emisarve të presidentit Trump dhe Grenelli ka qenë njëri prej personave të cilët kanë qenë pjesë e politikës. Do të thoja se është një investim disi rrezikshëm dhe mendoj se në Serbi edhe në Shqipëri njerëzit po i ndjekin nga afër koston e mundshme politike të këtij investimi. Më lejoni t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Si gazetar dhe si profesionist që e njeh mirë mentalitetin e Ballkanit, a jeni i bindur se një veprim i tillë midis Ramës dhe Kushnerit apo Grenellit apo kujdo tjetër, apo mes Vučićit, Kushnerit, Grenellit edhe kujdo tjetër, bëhet për të mirën e popullit, apo haptas bëhet për të ruajtur pushtetin personal? Edhe njëherë, i referohem më shumë rasteve të Serbisë, sepse nuk e njoh mirë situatën në Shqipëri. Akoma nuk ka kontrata të nënshkruara dhe nuk e dim se çfarë lloj investimesh kanë planifikuar. Në Serbi është edhe më e lehtë, sepse nuk do të investohet në një rezervat natyror, por është në një zonë në mes të Beogradit, kështu që ka më pak ndikim apo më pak komplikime. Nuk do të thoja se në vetvete investimet nuk janë të mira, por ato duhet të jenë transparente, duhet të jenë të kontrolluara dhe të shikohet se cila mund të jetë përfshirja e Zotit Trump dhe sa mund në çfarë niveli mund të jetë transparenca. Opozita në Serbi dhe në Shqipëri duhet i monitoroj nga afër këto lëvizje. Kudo në botë, madje edhe në Ballkan, projektet infrastrukturore të mëdha synojnë që të shkaktojnë korrupsion. Dhe në Shqipëri, patjetër që ka korrupsion, ka pasur korrupsion edhe në kohën e Sali Berishës, dhe gjithnjë ka pasur korrupsion. Nuk është diçka e re. Megjithatë, është shumë e rëndësishme që në këto kohë shoqëria ta di mirë se çfarë planifikohet në këto investime. Sepse nuk është thjesht një biznesmen, por është dhëndri i njeriut më të fuqishëm të botës që do të investojë. Dhe Vučići dhe Rama duket se po bëjnë një marrëveshje që të kenë një siguri politike. Nuk e di se sa para do të investohen në Shqipëri, $1 miliard thuhet që do jetë investimi. Të njëjtën gjë thonë edhe për Beogradin, edhe atje thuhet të projekti do të kushtojë $1 miliard. Mendoni, familja e Trumpit ka $1 miliard të investuara në Serbi dhe $1 miliard të tjera në Shqipëri. Pa tjetër që kjo do të ketë shumë të tepër implikime. Një investim i tillë është arsye për të krijuar shqetësim, sepse nuk e dimë se çfarë do të ndikojë tek vendimet politike. Konsiderohet e mira e vendit apo thjesht shumat e parave? Megjithatë, nuk ka akoma kontrata, nuk kam parë ndonjë kontratë, kështu që do presim se çfarë do dalë. You are a Western journalist. Ju jeni gazetar perëndimor dhe doni të tregoheni mjaft preciz, e kuptoj këtë. Ju bëjtë sa pyetje për Serbinë dhe Kosovën. Duket se të gjithë mendojnë se ka mundësi që Vučići
abandon të braktis the Russian alliance aleatin rus an Euro-Atlantic dhe ti drejtohet një aleancë euroatlantike. A mendoni se mund të ndodhë kjo? Kind of, a wishful thing. Apo thjesht ngelet një dëshirë e perëndimit. Do të thoni që Vučići të drejtohet nga perëndimi? There is a special treatment towards Vučić. Ka një trajtim të veçantë që i bëhet Vučićit në mënyrë që ti afrohet aleancës euroatlantike dhe të mendoj më tepër në një optik perëndimore. Ti kushtoj vëmendje vlerave demokratike dhe zbatimit të tyre në vendin e tij. Mendoni se Vučići can be drawn to the mund të, Euro-Atlantic interests. Joshet nga interesat euroatlantike. Për momentin, mendoj se Vučići do të vazhdojë të luajë atë rol që ka luajtur. Nuk po them se po bën një lojë të drejtë, por ai njeh rregullat e lojës. Ai kërkon patjetër kontakte me perëndimin dhe patjetër që do më të mirat e marrëveshjeve që mund të arrijë me çfarëdo lloj forme aleancash. Ka dhe plot investitor rus në Beograd. Njëri prej problemeve që vërej është pjesa e qeverisjes, kur Vučići u bë kryeministër. Në 2013 u Kroacia u bë pjesë e BE-s dhe dukej se në qoftë se vendi e kishte pritshmëritë e duhura, do të mund të ndryshonte. Dhe ishte një periudhë mjaft e gjerë me ndryshime. Por situata nuk ishte aq premtuese për Malinezi apo për Shqipërinë, për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Vučići, si njeri i zgjuar, e kuptoi situatën dhe kuptoi se cilat ishin lojrat mund të bësh pjesë e Bashkimit Evropian në qoftë se ndjek disa reforma dhe në qoftë se nuk i ndjek këto reforma mund të qëndrosh në pushtet për më gjatë. Here in Albania këtu në Shqipëri ne kemi përshtypjen se emisarët e Bashkimit Evropian Burel dhe Kuçak duan që të arrinë një marrëveshje dhe të ulin në një tavolinë Serbinë edhe Kosovën në dëm të Kosovës. The relationship is not balanced, it's unbalanced. Marrëdhënia nuk është e ekuilibruar. Dhe Shqipëria and Kosovo is always losing something. Serbia gjithnjë fiton diçka, kurse Kosova humbet për shkak të apatisë apo tendencës, le të themi, të amerikanëve dhe të evropianëve për të ruajtur stabilokracinë në vend që të krijojnë një mjedis pjellor equal relationship, a new një marrëdhënie të re, një marrëveshje të re midis shqiptarëve dhe serbëve në këtë territor ku jetojnë që të dyja palët të pavarura. Ju si mendoni, apo ndodhë, apo ne tregojmë emotivë kur e shohim? E kuptoj shqetësimet tuaja. Është një problem i brendshëm, zoti Borrell dhe Plaçek nuk e kuptojnë mirë situatën. Dhe pa tjetër që ka shqetësime, ka probleme me retorikën dhe me perspektivën që jep zoti Lajçak, i cili jo gjithnjë ka luajtur rolin e lehtësuesit të dialogut. Por ky problem lidhet me atë që
Pyetët ju më përpara, është e gatshme Serbia të përfshihet në dialog? Çfarë kërkon Bashkimi Evropian, i cili kërkon gjithnjë arritjen e marrëveshjeve, përndryshe nuk mund të bëhesh pjesë e bllokut evropian? Çdo politikan në botë, jo vetëm në Ballkan, por edhe Gjermania edhe kudo tjetër në botë, duhet të marrë vendime të vështira vetëm kur e di që do të fitojë. Nuk merr vendime për të në të mirë të antarësimit të vendit të vet, por të marrë vendime që do t'i shërbejnë për turin zgjedhur. Përse zoti Vučić dhe pse zoti Kurti duhet arrinë një kompromis? Cili është qëllimi përfundimtar? Ne vazhdojnë të na thonë se kështu do të antarësohemi në Bashkimin Evropian, edhe juve ju kanë thënë se çfarë reformash duhet të bëni për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Malizia ka 10 vite që negocion për të bërë antar i Bashkimit Evropian. Dhe nëse vazhdohet me këtë ritëm, do të duhet 150 vite për të bërë antar të BE-s. Yeah, we gather there. Actually, we've gathered there. That's why. Në fakt e kemi kuptuar këtë. In Albania and prandaj në Shqipëri edhe në zona të tjera të Ballkanit. Njerëzit po largohen. Yeah, you were saying? Keni një koment? Kompromisi arrihet në rastet që ka interesa të përbashkëta. Para disa ditësh, pas 10 vitesh, të dyja palët filluan të kuptonin se nëse do të bësh pjesë e këshillit të Bashkimit Evropian, shtetet duhet të ndjekin disa rregulla të caktuara. Për të bërë pjesë e këshillit të Bashkimit Evropian, si të mira për vendin. Nuk minon asnjë të ardhme. Kur shtetet kanë punuar në drejtimin e duhur, mund të gjejnë zgjidhje. Faleminderit. Të dashur të rishikues, ishte gazetari famshëm i Frankfurter Allgemeine Zeitung, me njohuri shumë të thella për Ballkanin, për Serbinë sidomos, për Kosovën natyrisht, i cili ka bërë një shkrim kohët e fundit, një shkrim të fortë, dhe kur vjen puna ke reagimet. Tani, si është puna që nuk e di pse nuk ka një reagim që do të duhet kishte, kur Zvërneci mund të shkoj, po ashtu Karavastaja, Sazani, i cili, si që janë shprehur generalet shqiptar, është një, në kushtet që, kur Shqipëria ka 400 km det, dhe është një vënd detar, Ballkani që i është bashkuar relativisht vonë Shqipërisë, ndoshta para luftës parë ose pas luftës parë ose pas luftës dytë botërore, pra është një dhurat shumë e madhe për Shqipërinë, dhe në rrethanat kur luftë ka gjithandej, ose kur Shqipëria mund ta përdorë të një mënyrë më të çuditshme, ose brenda kontrolleve dhe transparencës, me shumë kujdes, nuk mund të lihet një kryeministri çfarë do, që të marrë një vendim, për, dhe duhet të ketë padyshim një lloj reagimi, këtu vim ke reagimi në këtë vend. Edhe të vjen për të qeshur me turmat e mëdha që u mblodhën atëre për armët kimike. Ata që u mblodhën në shesh nuk kishin fare haberin që Shqipëria në fakt i kishte të gjitha potencialet që ti përpunon të armët kimike në uzinat shumë të specializuara në Elbasan. Po, ju duk shumë seksi në atë kohë, që si armët kimike o bobo o bubu. Edhe dolën shumë mirë e bën. Dhe kryeministri që sapo kishte ardhur në pushtet, Fallxhorja i kishte thënë që kishte shumë kujdes mund ta hash që në fillim, nuk mund ta hash në fund ku mund të mbretërosh, megjëherë reagoi dhe ajo ngjarje u mbyll. Po mirë, ka ndodhur shumë ngjarje që atëherë. Dhe dhënia, dalja e zonave të mbrojtura, marrveshja Rama Meloni, që sjell kampet e refugjatëve në Gjadër dhe në Lezhë, ose dhënia për biznes familjar të Sazanit dhe të Zvërnezit për një familje politike totalisht orientuar drejt parash, me karaktere dhe personazhe gjysmë qesharake si Grenell që e ka përzën Gjermania nga ambasador Lëku në Gjermani, nuk ka asnjë reaksion. Okej.
Mund të ndodhë dhe kjo në Shqipëri, motivet më dhajat vogla. Tani flasim pak për Melonin. Është bërë një peticion online, është quhet firmos kundër kampeve të refugjatëve në territorin e Shqipërisë, e ka iniciuar disa njerëz ndër të tjera edhe Arti Tamburi. Ajo është vendosur në change.org në Save Albania, është okelo që ose zona që është e mbrojtur dhe ja ku e kemi në ekran, e kanë firmosur rreth 1200 veta deri tani, ose ndoshta unë nuk e lexoj mirë, por ta shoh këtu 1261 vet. Edhe të konsiderohet që e ka filluar Jonia Tamburi, ka bërë një deklaratë të jashtëzakonshme simpatike, do të flasim për këtë. Arti Tamburi ka prodhuar familja Tamburi dy njerëz të ndjeshëm, edhe Trima, që kanë filluar një reakcion. Arti, mirë se erdhe në studio. Është një kënaqësi. Kënaqësia është imja, po dhe respekti. A mund të më thuash ti si lindi ky reakcion, edhe si mbritëm ne deri ke 1262 shqiptarë, se një jam edhe unë që e firmos tani në sekond transmetim, këtë punën e peticionit? Po, atëherë ju falenderoj edhe një herë për ftesën dhe për hapësirën këtu. Unë vi nga një familje patriotësh, profesionistësh, prindërit ishin mjek këtu për shumë vite, baba ishte neurolog, nëna mikrobiologe. Unë linda në vitin 91 në Tiranë. Në vitin 99 u zhvendosëm në Kanada, kështu që i ka 8 vjeç, 25 vjet jashtë, por e kemi ruajtur ndjesinë adetare, kombëtare, patriotike për Shqipërinë. Dhe familjarisht u pozicionuam në këtë çështje. E shohim, siç dhe thatë ju në parathënie, që thën troç kemi të bëjmë një qeveri plerash në çdo interpretim të mundshëm. E filloi me mbetjet kimike toksike, e vazhdoi me fabulën e inceneratorëve dhe tani po e mbyll me ata që Europa i konsideron mbetje njerëzore apo humane. Pra ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me mbetjet. Dhe kur kemi të bëjmë me një qeveri ku gjysma janë on a burg, on a rati, dhe gjysma tjetër janë në procedim, ylli polar i kësaj qeverie është vetëm shpëtimi i fronit të sultanit. Prandaj nuk mund të prisnim nga grupi parlamentar Eunuk dhe as nga kabineti Harem, le të themi, që të kishte një fije oponence, pavarësie apo digniteti. Dhe edhe nga opozita vërem që kishte një farë lloj kompleksimi, e kemi parë me marrëdhëniet me fqinjet, nuk u përqafua fuqishëm si kaos, dhe për këto u pa, do më thënë, si me Italinë, si me Greqinë, me kandidaturën në Himar, edhe pse po opozita doli kundër dhe shumë mirë, por ne mendojmë që opozita ka topin dhe duhet të marri penaltin pa frikë. Por në momentin që për një arsye apo për tjetër është disi turpasha apo e kompleksuar, atër diaspora me do e mos duhet të hynë në fush. Dhe këtë krye me këtë peticion, mendoj që është një piknisje e bukur, është diçka e kapshme, e letë për shqiptarët, kuptojmë që këtu nuk është ende ajo kultura demokratike perëndimore, aktivizmit, e oponencës, e kundërshtisë, por ne po mundohemi të ndërtojmë diçka me këtë. Një javë më parë u fillua. Pra për një javë janë 1200 e disa njerëz, e 61 praktikisht. Po. Mendon që ka një shqetësim të madh për një lloj apatie, po thuaj simptomatike në Shqipëri, për një letargji, gati-gati për një mosdashje për të analizuar aq më shumë për të reaguar publikisht. Ju që e keni ndjekur këtë peticion në mënyrën se si është formësuar dhe se si po shkojnë numrat, ju duket dinamika interesante apo është e ngadalt? Mund të kuptoni ju kush ka reaguar? Kuptoni diçka nga pamja demografike? Ka reaguar më shumë diaspora apo njerëzit në Shqipëri? Po, atëherë ne jemi përqendruar që perceptimi është që vjen nga diaspora dhe po vjen, por ama duam që të përqendrohemi të demografia këtu në Shqipëri, sepse masat më konkrete që mund të vinë duhet të luhen këtu.
Prandaj po është mirë që diaspora të jetë iniciuese, kuptohet, të jetë sa më aktive dhe edhe me këtë jemi duke u ndeshur, sepse kemi një qeveri që nuk është bashkëbiseduese apo dëgjuese me diasporën, përveç për disa konventave apo fasadave që di që t'i bëj, dhe nuk ka interes që t'na numëroj as si zëra, por lera pasaj si vota, por ka shumë qef t'na numëroj si remitanca, apo si hyrje dalje, si turista në Rinas. Prandaj, ne me këtë duam t'a ngrem diasporën nga ajo impotencë që ndjen me këtë inerci, si të thash, këtë ngërç politik që është këtu në Shqipëri, dhe sigurisht edhe banorët këtu që janë një gjendje somnambul, që është ai mentaliteti një shoqërie post-komuniste, materialiste, pragmatiste, që na ka çuar në këtë pikë, ku mendohet që e po çfarë bën peticioni, po çfarë bën protesta, çfarë bën vota, çfarë bën aktiviteti, dhe prandaj duhet të pyesim çfarë bën ky lloj mentaliteti. Na ka në këtu këshu kemi ardhur në këtë pikë që jemi sot. A mund të, në mëzgaboj, ju thatë para prakisht, kur po flisnim për para programit, që Strasburgu e ka pezulluar për momentin marveshjen Rama Meloni. Po. Njëkohësisht, peticioni mund të rritet nesër. Dhe pa. Në fakt, unë i bëj thirrje të gjithë shqiptarve, kudo qoftë që janë në perëndim, kudo qoftë që janë. Ne jemi zemërbardh si popull. Por ne jemi popull, e kemi të reguar që momentet të tëra në historinë tonë kemi qënë vetë shkatrus, autoshkatrus, jemi të pakujdesshëm. Nuk i zbatojmë ligjet. Dhe të hapësh dy kampet të mëdha në Gjadër dhe në Lezhë me njerës që vinë nga Afrika, të cilët kanë gjithë të drejtën për një jetë më të mirë, po ta kërkosh një jetë më të mirë aty ku njerësit kërkojnë një jetë më të mirë, dhe përballen të dyja mund të krijohet një traumaticitet shumë i madh përderisa ne shquhemi si popull që nuk e kemi ngritjen e duhur për ta trajtuar këtë problem në mënyrë elegante. Këtu s'ka sukses Italia ose Gjermania me zi po ja del. Jo më një vend që i ka brekët në kavilje dhe që ka probleme me demokracinë ose ka probleme me lider turkoshak të cilët për pushtetin e tyre mund të bëjnë gjithçka. Në këtë sens, Ardi, mendohet që ky peticion mund të nxisë ta shtuquajturën pikën kritike në këtë vend që do duhet ishte nxitur që ditën e dytë të qeverisjes së Ramës. Dita e dytë fare. Sa po lexohet njeriu çfarë ka ndërmend të bëjë, ti duhet të reagosh. Edhe pastaj kur të vi kryeministri tjetër, që ditën e dytë duhet të reagojmë ne. Dhe pastaj kur të vi kryeministri tjetër, fëmijët tan, që ditën e dytë duhet të reagojnë. Për të mirën e vendit apo jo. Mendon që kjo mund të ketë sukses? Sigurisht që po, dhe ky është siç thash, është një piknisje, është një mjet që na duk që mund ta kapnim. Kuptohet që shqiptarët e kanë të vështirë protestën fizike, pastaj përmbledhje fondeve është diçka që është krejtësisht jashtë. Dhe një sqarim këtu është që platforma nga njerë në zit për donacione, por ne nuk po marrëm asnjë donacion, dhe pse mund të kërkoj web faqja, shqiptarve ju theme vetëm firma dhe shpërndarje. Kjo është mënyra më e mirë. Dhe sigurisht që ne duam të kristalizojmë mos dakordsinë dhe më pas të akurorizojmë duke krijuar një mas kritike që e përbër nga një grup qendrastarësh, që i qendron çekiç kësaj gjëre, sepse politika në vetvete është arti i bërjes së mundur asaj që duket të pamundur. Dhe nuk duhet të ecim me mentalitetin që është puna mbaruar, u kaluan në parlamente, u kaluan nga gjykata, sepse në fund të fundit dihet ne jemi këtu që t'i qëndrojmë kësaj kauze. Ne dim që kjo qeveri do vazhdoj të importoj modelet më të poshtra nga perëndimi, sepse ato i ka më të letat, nuk dëshiron që të hynë në perëndime standarde, edhe pse shqiptarët duan perëndimin e rrogave, standardet të jetës, sistemet të drejtësisë, demokracisë vërtet perëndimore. Kjo qeveri e ka më lehtë që të merret jo me çështje agenda LGBT, apo të sjellë inflacionin më të lartë se sa në Amerikën e Veriut, çmimet më të larta se sa në Europë. Ky është perëndimi, vaksina, pastaj pa fund mandje edhe për foshnja, autizmi shpërthyer në përshkolla,
domthon kjo është Shqipëria e Edi Ramës, dhe dështimi ka një emër sigurisht. Prandaj ne po punojmë sa mundemi që edhe diaspora të jetë në lojë si një mjet i besueshëm që ka dhe më shumë resurse, që është edhe që e ka ndier vetë problemin e diversitetit. Domthon duke ardhur unë jo vetëm kam studiuar shkenca politike, historie, marrë me kërkime shkencore në këto fushë, jam dhe më thëni fushës, por e kemi ndjerë shumë lojshmërin, diversitetin, shpërfytyrimin e një vëndi, ndryshimin demografik se cfar mund t'i bëj. Dhe një problemi t'il, që shpatullat e gigantëve të gështatës nuk e kanë duruar dot. Si mundet kurizi shqiptar, që thënë popullor që është bërë me i butë së barku, të mirëmbaj probleme botërore që as i kemi gatuar, as në përkasin dhe për më tepër që nuk i kemi borxh askujt. Borxh mund t'i ketë ai që është në krye, se si me këto lajme që pam sot, ndoshta i pas kemi borxh edhe ishullin e Sazanit Gjerard Kushnerit, mund të zbulojmë edhe borxhat e tjera, por ne si shqiptar na ka borxh Europa, na ka borxhë patjetër Italia, na ka pushtuar një 10 herë, sigurisht është fqinj nga më të mirë nga relativisht me ata që kemi këtheja për rreth, por ne i kemi dhe në parandor, i kemi dhe në papa, i kemi themeluar shtetin, duhet ta hedhim në koshin e plerave këtë kompleks inferioriteti që në këtë vënd dhe zëtë bërë metod qeverisese, faktikisht. Dhe për më tepër, duhet t'i qëndrojmë konsekuent kauzave kombëtare, sepse kjo bën ndryshimin fund-fundit. Edhe elektorati gri asnjëherë nuk duhet t'i japim atë mendimin disfatist që e po njësoj janë të gjithë. Edhe nuk duam të merremi fare. Duhet t'i qëndrojmë çështjeve kombëtare. Jam shumë i lumtur që ti për herë të parë vjen në televizion në Shqipëri. Kjo është e vërtetë, jo? Po, është dalja ime e parë mediatike. Po, shiko çfarë figure e freskët përveç shumë parimore me shtyll kurizore që nuk më çudit se të tut kanë patur gjithmonë. Po jam jashtëzakonisht i lumtur gjyre. Po ja pra, një unë do të kisha bërë nesër kryeministër në mëngjes. Kryeministër nesër në mëngjes. Do të kisha bërë kryeministër dhe jam shumë i lumtur që ti je pjesë tani më mos u largo arti tamburi nga prezenca në Shqipëri. Ju falenderoj edhe një herë për ftesën e parapsirën, siç sa të dalja ime e parë mediatike në Shqipëri. Dhe ju siguroj që nuk do dëshiroja askund tjetër përveç se në këtë ekran dhe sigurisht me ju në ASHO. Faleminderit shumë Arti Tamburi, falenderoj me gjithë zemër. Pra shikoni sa ka dhe shqiptar të tillë. Kur është e drejtë ajo që flasim ose që flitet, është e drejtë, është kokforte, është e drejtë për drejtë, nuk krijon ekuivoke, nuk fshihet pas gjërave të komplikuara qëllimisht, por është e rrokshme, e kuptueshme dhe padyshim në dallueshëm nga ne në interes të njerëzve të zakonshëm shqiptar. Mbas pak minutash vjen Manjani, i cili do të duhet të ketë një mendim për këtë ngjarje që po ndodh, jo vetëm për Sazanin Zvërnec, por edhe për këtë mrekullimin e 1 miliardëve, sa 1 miliard janë rrotulluar nëpër Shqipëri, jo që s'kemi marrë ne gjë, por kur kemi futur dorën në atë thes, gjithmonë kemi kapur gjën e gabuar. Por ne nuk jemi budallënj, ne e kuptojmë kur diçka bëhet në interesin ton, por ne duam që e para të mos bëhet për qëllime personale, të mos bëhet për të ruajtur pushtet, të mos bëhet duke patur disregard, pra mos respekt për Shqipërinë, por të bëhet në mënyrë të dallueshme me aprovim popullor dhe nëpërmjet kanaleve të pranuara me ligj. Bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, pastaj flasim në pjesën e fundit kam ftuar me Vlan Shanaj që sapo ka mbaruar dhe bërë të njohur një dokumentar për Rikard Larjen. Ndoshta një nga artistët më interesant të kinematografisë shqiptare si personazh, pavarësisht që e ka patur jetën, rinin dhe kohën për të interpretuar rolet e tij kryesore në realizmin socialist. Bashkë me do flasim natyrisht për dokumentarin Rikard, por edhe disa foto interesante për Shanajin që do duhet jap një shpjegim të shkurtër. Në prerë shkurtër publicitare, pastaj kthehemi në studio.
Përshëndetje. Oh. Jashtë kamere, bababam, me... me yudhi i manjanin, kurse në brënda, në kamera, si në transmitim, duhet të ruajmë, e di qarë duhet të ruajmë yudhi, duhet të ruajmë atë. E folura e njerëzve që janë opinion leaders, pra opinion, udhëheqës opinionit publik në një vend. Po na tregu ku është ai peticioni. Pe peticioni kundër... Si djali që ishte për me, ishte një super djali, ishte zhiv, kishte një rasyetim pik, bravo e qoftë, do më nëndoqja me shumë vëmendje, dhe do më thënë ka shumë pak shqiptar me atë artikulin, bravo, super. Edhe me qira fjala opozita, ja ku është firmos kundër kamerave të revogjate në Shqipëri, është do më thënë iniciuar nga Joni Atamburi dhe Arti Tamburi. Do të afirmos me njëherë, sa po të më rejtëm, do të me njëherë do të afirmos online, dhe një thire për opozitën, ja ku janë njerëzit, më thunë s'ka njerëz, ja ku janë njerëzit. Ja ku janë njerëzit. Do ta nderonte, Parlamentin e Shqipërisë një fytyrë e tillë, një ide e tillë, një pikpamje e tillë. Tani më thuaj çfarë përshtypje të bëri ty? Plasja, deklarimi dhe ishte shumë interesante kur u kuptua që New York Times do bënte një artikull për këtë çështje, Jared Kushner bëri një intervist ku tregoi ai gjoja përpara se si priten investime të mëdha në Shqipëri dhe në Serbi me shuma shumë të mëdha që i bëjnë të dridhen të gjitha vendet e vogla që janë domethënë të varfëra dhe problematike. Yudhi, si ta lexoj shqiptari zakonshëm këtë ngjarje? Domethënë si mund ta si e lexon ti si një shqiptar i këtij vendi? Atëre, shqiptari zakonshëm pse lexon hiç? Pra flë dhe qef aq. As nuk e qef hiç për këtë punë. Kjo është e vërteta e kësaj pune. E vrimshme apo e pa vrimshme, por kjo është fakt. Po më më 1261 për një javë. 70% e shqiptarëve nuk kanë mundësi më shku në plazh. Ti mendon që i kërcet çfarë do bëhet në plazh? Është njësoj si puna e mbetjeve, inceneratorve. Te hodhe atë qesëm në plerat e kosh i plerat, zdo me ditë fare se qa bëhat ke inceneratori. Në fakt, kjo është ajo që ndodhë në shoqërinë e sotme. E kemi stërë thënë këtë gjë, është fatkeqësi shumë e madhe me thënë vërtetën, sepse vetëdia për publikën, për të përbashkëtën, për atë që është e madhe, është thuaj se zero. Dhe prandaj më pëlqeu ai ideali që ishte përpara. E kërkoj ndjes për emrin, po domethënë ishte Arti Tamburi. Takzoj, ishte absolutisht pikfix, është analiza e duhur për Shqipërinë e sotme, edhe për shqiptarët që jetojnë këtu, që nuk kanë pik interesi për te derës së apartamentit të tyre. Kjo është e vërtetë. Tani si e shoh fund këtë gjë? Jam munduar ta shoh në një plan. Domethënë nuk ka ndryshuar zën pikpamjen time, dua ta them këtë gjë. Që ti jesh në politikë dhe ta kesh mirë me amerikanët, duhet të kesh lek. Pra amerikanët që të flasin mirë për ty, duhet që ti pagush. Kjo quhet lobbying. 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 Lobbying i thonë në Washington, ne nga Minnesota i themi lobbying. Jo, në Shqip i thonë korrupsion, me qira fjala. Po, në Shqipëri e kemi pak më të ashpër konceptin. E kemi pak më të ashpër, nuk kërë, lobbying, ti e ke mirë, ke shoka, te i qo një plak me dolara, ti e dhe është me çmimet publike, nuk fshejat a zëdje. E merë, deklarojnë, më të të thashtë, kjo është historia e asaj që ndonë. Sikur është në botën e biznesit në Amerikë, jo vetëm në Amerikë, po gjithanin, botën e biznesit nuk e bën këtë për lobbying. Kushner nuk e bën këtë për lobbying. Ka qenë shumë i sulmuar gjatë periudhës që ka qenë këshilltari i presidentit. Do të shpjegoj pikpamjen time një herë. Nuk ka dëshuar zë në këtë, në mënyrën se si unë e shoh këtë marrëdhënie. Marrëdhënien politike të shtetit politik me shtetet të tjera politike ose me politikanë të shteteve të tjera. Kjo është e para. E dyta, vazhdoj të mbetem i pikpamjes dhe nuk tutem nga kjo pikpamje. Sa më shumë kalon koha, aq më shumë bindem me prova të përhershme që pushteti i liderëve që na udhëheqin, në rastin konkret i Edi Ramës, buron nga vota jonë. E vjedhur e pavjedhur mund nuk më duhet, kjo është justifikim. Buron nga vota jonë. Se ti po të duash 1 milion më shumë se sa 1 milion është i zakonshëm dhe nuk mund ta blej plotësisht. Dhe ne, po pra, dhe ne nuk e bëjmë të gjë tani atje dhe kjo është kompromisi më i madh që kemi bërë ne me veten tonë. Pra pushteti i Edi Ramës vjen nga vota shqiptarëve. Nuk është e vërtetë, s'ka qenë kurrë e vërtetë dhe s'ka përqen kurrën e kurrës së vërtetë. Aq më tepër në shtetet e Shqipëria, që Edi Rama na e ma Amerika, se e do Amerika. Mo gatkom. Nuk funksionon kështu.
s'ka funksionuar kur asnjëherë. Donë t'ju jap një shembull. Sali Berisha nuk ka pas kur në jetën e tij politike marrëdhënie të mira me ambasadorët amerikan, po ka qeverisë Shqipërinë. E çka ka ndodhur asgjë, çai bën asgjë, s'po i them atë gjën tjetër, atë që s'thuhet. Ja kjo është e vërteta pra. Sepse çdo shtet tjetër do punojmë çop për interesat e veta me një shtet si Shqipëria, çop dhe për magazin mbetjesh, siç e tha me shumë të drejtë para folsi, do punojmë me kryeministin që është. Dhe kryeministri apo lideri që është e bëjmë ne emrin, nuk e bëjnë ata. Po mirë, do të duhet i kërkohet kryeministrit në mënyrë direkte një vetëdije më të gjatë që të mos bëhet si esat pashtoptanias, si zogu që fali Shënaumin, por pavarësisht nga 1 miliard euro që do shta që Sazanin e azjeson plotësisht, ndërsa Zvërnecin e dhe jemi në inland, pra jemi në territor brenda Shqipërisë, dhe po iku Zvërneci, po iku Valbona, po iku Vjosa, po iku jugu i Shqipërisë, po për çfarë të rihet Shqipëri pastaj, më fal. Pavarësisht nga 8 miliardë euro. Nuk do vitë se s'duhet merrem te iku, po si ju s'kan ku ikin, se s'kan nuk kanë ku ikin aty janë. Çështja është që një respekt të madh për shqiptarët e sot, ëh. Urdhëro? Ti ke një duket që ke një respekt të madh për shqiptarët. Në mënyrë të veçantë kur topin që e bëjmë vet, kërkojmë ndaj pastroj Amerika. Ha? Kjo është e papame, është e jashtëzakonshme. A më se ata e mbajnë, si ata e mbajnë. Vota jote ajo. Kaq e vërtetë është kjo. Kjo është ajo vota, ajo pak 1-1, 2-2, familja jote. Ajo e mban, ajo e bën të fuqishëm. Dhe kur ke votash me shumicë, ai bëhet i super fuqishëm. Hecë kërkoj llogariti. Në parantezë, i shkruante ti me shoqe një. E më erdhi ai burri jot Saliu, atë më fal Ramën. Unë do të dërzoj Ramën asaj, që i ka dhënë votën. Palaço. Po pa tjetër. Okej, okay, se ja, kjo është më që më përmendë të respekt. Vim më tej. Nuk do t'i godasim njerëzit nga ekrani. Po pa tjetër, jo, po kështu meriton, kjo është e vërteta. Pse do ta fshehim të vërtetën? Si do ta harxojmë? Si ta harxojmë? Ti e votën unë ta harxoj, po pse ta kam borxh? A ça, ç'a është ky mohabet? Unë vetë nuk e votoj. Dhe i kërkoj asa, pa smia pesa mu, sa jam pak, jam minorancë. Kto që janë shumica këta të mysin. Kta kanë të drejtë për çdo gjë. Se kta janë, kta janë me Amerikën kta. Ne me kemi ne. Kjo është mendori më buri dhe, kjo është mendori publike, është ka shkuar IQ-ja, nuk e di, është më ekziston apo jo. Në nivel kolektiv. Tani vi tek çështja. Verini veten në anën e investitorit. Dhe shikoni se ka ndodhur në raste të ngjashme. Në anën e investitorit. Ka investitor plot sot. Përgjithsisht që vjen nga lindja, bota arabe ka shumë që duan të hynë në Europë, dhe sigurisht Ballkani dhe vende si Shqipëria që kanë bregdian interesante. Pse janë interesante? Sepse këto projekte nuk i bën dot në Itali, sa Italia është e saturuar, ka kulturë, ka histori, ka shumë gjëra. Ka ndjeshmëri. Nuk e bën dot në Spanjë, nuk e bën dot në Portugali, nuk i bën dot. Sigurisht që janë shumë më të virgjëra në kuptimin e investimit shtetet si Shqipëria. Por shtetet si Shqipëria kanë një problem shumë të madh. Janë të korruptuara. Dhe ti investitor, si do hysh në një vend, si do të rrokasësh te dera e një të korruptuari? Ky është pyetja. Ai bëhet i paparashikueshëm, kryer probleme të futur në burg, të trajton keq për evazion fiskal e pastaj të sulmon. Të krijon një klim pasigurie, pra të mirë pret, po të krijon një klim pasigurie të frikshme. I thyn biznesmenit 60 kocka më. Ai që bëri Porto Montenegro. Në Malzi bëri Porto Montenegro, ne i thyn kockat. Ka ndodhur në Shqipëri. Erdi tjetri, po, nga bota arabe, do të të bënde jashtëzakonshëm, 8 yje plus, jashtëzakonshëm, super investim. Iku qa ofere në Malzi, pse? Se trokiti këtu dhe e qumë të sekseri, dhe gjoja këtë së është interesante, e quam të sekseri, sepse kushdo i huj që ka në Shqipëri, i kemi thënë, shko fol me filanin, ik fol me fistekun, kanë hyesh e vërtet, e emra hotel është në dhe, për nuk i kanë dërtu vetë. Janë detyruar të punojnë me partner lokal. Si e ka zgjedhur sipas te investitori arab tani? Tani si e ka zgjedhur arabi tani? Nuk ka ardhur të rrokasë të dera, sepse ka parë rastin para rendës, që do më shkojë psa çkajon të harxhej para korrupsioni me sekserin e rrallës, ka shku ka pagu komisionin legalisht tek vëndri i VIP-it. Patjetër ka pagu komisionin dhe vëndri i VIP-it do ta përdori dhe autoritetin politik. Për t'ju thënë këtyre legena, vanë si ju legena, jene s'meritoni më shumë. Bëje. As korupcion s'meritoni jo. Qener. Bëje ati se ti e një player. Ja, kaq. Kjo është e vërteta kësa gjeje. Dhe kjo është turpi madh për ne si kom, turpi madh për ne si shtet, turpi madh për ne si qeveri, turpi madh. Kjo është të ulish kokën me ndërdeja aty ku s'ngrihet më. Sepse kjo është legalizim i faktit që ne bota investitorve në shefësit korruptuar, që me ne nuk punohet. Që me ne nuk ka asnjë siguri, nuk ka asnjë garanci se ti mund të hysh me vullnet mirë, por rrugës të bien të thyen kockat. Pra ne ti për të hyrë në Shqipëri,
Ça do bëj, do përdorësh një mekanizëm më të fuqishëm. Qoftë politik. Dhe që dhe kjo është pasi e patjetër pistë. Dhe që investitori arab ja ka dalë, ti ku duket? Këtu ka një frikë të madhe, gjithandej, se në qofse ne themi që kjo është një hajvanllëk dhe poshtërsi e madhe, sepse është e paqiltër, është klienteliste, është idioteske, është e pakujdesshme, nuk e themi dot, se ndoshta Trumpi vjen, bëhet president, dhe mbase ai sillet keq me Shqipërinë edhe Kosovën. Trumpi s'e di fare ku është Shqipëria. Trumpi mund të sillet keq, pavarësisht se bëhet ky investim në qofse sillet keq. Çikpamja ime ka qenë që administrata Trumpi ka bërë dëm Shqipërisë edhe shqiptarëve. Administrata Biden edhe më shumë. Sepse është ky mekanizmi që ju thash, marrëdhënia politike e jona me Amerikën është nëna përfaqëson njerëz me lek më burri thotë. Shkojnë me lek, paguajnë edhe e bëjnë Amerikën si dushti. Kjo është gjithë historia. Interesante pikpamja jote sot ylli, por në 2 minutat e fundit dua të të jap të drejtën që ti të më shprehësh një opinion për një ngjarje presidenti ke folur shumë shpesh, e cila nuk ka lidhje me këtë direkt, po tregon që Shqipëria është vend i qelbur. Dhe që në pamje të parë ky linçimi popullor i lajmit, u arratis, u fut në burg, i vun prangat, është i poshtër, është i keq, është i qelbur, e meriton. E gjithë kjo, sidomos në me TikTokun, me rrjetet terroriste online, që më terroriste bën njeriu se ç'ishte kur këto nuk ekzistonin, ka evoluar tani edhe në nivele kur për shkak të mbreu të bëj një hipotezë personale, por se nuk jam i botës jurisprudencës. Për shkak të eunukëzimit të gjykatave dhe të gjykatësve dhe agresivizimit, kaposhizimit të spakut ose të prokurorive, merret një mandat dhe i futen njerëzve në shtëpi për të atë rritin bombastik të arrestimit dhe të linçimit. Jo vetëm arrestimin. Pse ti ka qenë ndjeshëm për këtë? Jo vetëm arrestimin, por edhe pa arreste. Tani është bërë rutinë, pothuajse rutinë, që të hynë në shtëpi për të kontrolluar banesën, të zënë rrugë të marrin celularin. Edhe një herë, ka një nën kushtetute e Shqipërisë që ka numrin 37, majni me këtë 37, e cili vjen nga të gjithë dokumentat ndërkombëtare mbi ligjet e privatësisë që janë pjesë të lirive dhe drejtave themelore të njerëzit. Banesa është e shenjtë, është e paprekshme, ka një fjalë të madhe, e paprekshme. Shteti hyn në banesën tënde në raste ekstreme, ku s'ka rrugë tjetër. Më var, dhe pranej gjykat, pranej me kontrol dhe gjykat. Hyn në banesën tënde me mandat. Me mandat gjykate, me gjykata pra. Pyetja është, kur ka prova, apo kur nuk ka prova, apo kur është në kërkim të provave. Kur dyshimi është aq i fortë. Po ata thonë dyshimi është i fortë gjithmonë. Jo, pra nuk është i fortë. Pranej vën gjykata si filtr, po këtu është kompromentuar gjykata. Pranesh vën gjykata për ta arsyetuar. Ta arsyetuar gjykatësi. Për ta arsyetuar, për thënë, ore, sa i fortë është ky dyshim, more. Çfarë po na tregon këtu? Dhe ai thotë që zoti prokuror nuk e konsideroi aq të dyshim sa ti shkosh në shtëpi. Sepse ti do japësh pyetje, do japësh përgjigje pyetjes. A ja vlen ta cënojmë shenjtërinë e banesës, pak përkëshmërinë e banesës për këtë gjë ku mund të kemi një rrugë tjetër? Pikë pyetje, kjo është thelbi. Dhe këtë pyetje nuk e bëjnë fare. E lëmë me këtë, e te kalojmë me këtë, se e ka marr ferra uratën. Dhe me ata 60% që e besojnë këtë drejtësi, ndër tu ju ardhë këtë gjë. Po, pa tjetër, se kështu e meritojnë. Vim tek thelbi gjës. Po si ka mundësi më rëburit dhe vëtë? Në orën 7 kontrolohet banesa, në orën 11 me rëvesh gjithë Shqipëria që e kështë në shpi tjetërire. Po qa plerë dhe jina është kjo më rëburit dhe vëtë? Po mi më hynë në ti, si shtetë, me konfidencë, me parimin e konfidencës, edhe me ide në qepjes gojes, sepse kështu thonë regullë. Të profesionalizmi, të taksha quajturë. Ti, BKH-ja, polici gjithësor, polici shtetit, prokurorja, që të dreqin je. E shkele edhe kriterin ligjorë, hyrë dhe kontrolove banesën. Po pse më qembi qene e bën pazar? E nëzim pazar shpinë e tjetrit. Pse e bën këte? Kjo është i papranushme. Kjo është totalisht e papranushme. Po të them rasti më i fundit. Unë nuk e di çka ka bëj drejtori i rrugëve, se kam iden fare çka ka bëj. Po në orën 7 të mëngjesit jo kontrollu banesa, sigurisht e terrorist. Në orën 11 të drekës, ne i morëm vesh atij, publiku mori vesh çka kishte në shtëpi. Ka piktura, ka kështu për çan. Ati tetë i than ka ashtu vibrator. Për ta degeneruar. Ky është gjyqi popullor. Maskaraj. Kjo është maskarad. Asgjë personale më askënd, por kjo gjë është e papranueshme. Kjo e përsëris banesa, privatësia, celulari, komunikimet, janë private, nuk janë për pazarin.
shteti po të doj mund komunikojnë në bashkëpunim me mua, pa tjetër që po ose në bashkëpunim me personin, e ka detyrim të bëjë këtë gjë, po jo për pazarin, jo për drejtësim popullore. E papranueshme është kjo. Është ulëritse madje. E kuptoj ndeshmërinë tënde, sepse është edhe domeni patyshim që ti e njeh shumë mirë, se flasim nuk bëjmë keq për kundrazi, sepse është ajo që ti ke thënë kur dhe bizneseve ja bëjnë këtë gjë. Qartë, qartë. Të biznes, këy huaj, po di këy huaj tani, ka një kërcet ky spaku amerikan. Që ka një deviacion të dallueshëm të sjelljes që e cila jo domosdoshmërisht është në nivele profesionale të pranueshme, kjo është evidente, por ylli falenderoj me gjithë zemër që erdhën në program. Kënaqësi, si gjithmonë. Shumë strong ishte sot. Okay. Të falenderoj me gjithë zemër. Mbas pak minutash vjen me Vlan Shanaj. Flasim pak për artin, për filmin, për kinematografin dhe sidomos për disa personazhe, për të cilat do të dëgjoj tani më nga një batut konsideruese për ta. Bëjmë një ndërprerje të shkurtër të dytë dhe pastaj kthehemi për të folur për artin kinematografik dhe njerëzit që e kanë bërë atë.
themi në transmetimin ton të drejtë për drejtë, me Vlan Shana e kam rritur në studio, ne kemi folur në televizion, shpesh herë, gjithmonë. Kam një përshtypje që më takon të bëj një pyetje. Ti po thuaj nuk ndryshon. Ke një si... Qërë pyetje që? Ke jo, pyetja ime është pse? Tani, ke qefë më bësh komplimenta, a bërzo se ti kam hequr veshët dikur? Jo, për s'ka lidhje me të rreqen e veshëve. Se kujton se e rritur tani edhe përsëri. Jo, nuk ka lidhje. Pyetja është në brenda teje, si mbahet ky ritëm, kjo mënyrë? Puna. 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 Dhe dashuria për njerëz si puna jote. Njerëzit e mençur, njerëzit punëtor i duam. Më vlen, po më ndje madh pse ke qenë ti? Do vazhdoj të jem, derisa gjej edhe budallën si puna jote, do vazhdoj të jem. Thash që të mos ta bëjmë këtë punë me kështu pleasantry të pavlefshme. Jo, konkrete, se kështu të mendosh për të shkon larg. Do të tregoj sot disa foto, sidomos të parat, të dytat, jo të parat, parat janë për ty dhe kam nevojë për 2-3 nuanca se ne jetojmë për gjërat e vogla. Ku jemi ne këtu dhe kush është kush? Jam në vitin, besoj, në 61-shin, në Politeknikumin Mjekësor, atje ku sot ka qenë Politeknikumin Mjekësor, që ishin disa degë, shkolla ishte 4 vjeçare, për ndimës mjekë. Pararend se Fakultetit Mjekësis ishte. Pararend se, për ndimës mjekë. Koqo Zhupa në të majtë, një vit para me, Yzedini Sufi, miku im më i afërt i jetës time, në firmë, mjek dermatolog, edhe unë. Në atë kohë, në atë Shqipëri të 61-shit. Për kuriozitet, këta të dy kanë qenë në klasë me Berishën, janë një vit para me. Ah, okej. Do të në ti njifje mjekët? Sepse... Jo, jo, sot jam këtër të kata dhe janë mjëte mi më të afërt. I e larguar njerëzve të ekranit dhe të teatrit? Jo, nuk jam larguar, po si duket është ligji jetës, nostalgia, fëmiria, adoleshenca. Këtu jam në adoleshenca. Me këta të kohë e mund. Ke qënë i vëndshëm are ti në adoleshenca? Në adoleshenca? Tani më bëjnë qefin, më gënjejnë këta shokët. Më thonë e dinim në që ti do beshe, këshu do beshe, këshu. Jo, i zakonshëm. Shkojmë në foton e... Po me sedra, që në 7 vjeçare. E, kemi kuptuar këtë të fundit. E, mi falenderit. Këtu më kujtonë në vetë i pse foton e miqve të moshës të timetit, cilën duke t'i pse vini këto syze dhe zeza... Ishte në moda. Ishte në kohë. Pa përgjërsim. Vetëm një ai Kamili atje, që tani është bërë goxha thinjosh, që është afër meje nuk paska, ne të gjithë jemi me gjyslykë. Mosha. Këtu jemi, besoj, në 62-shë. Janë të gjithë shokët e klasës, mjek, pa përjashtim, të gjithë mjek. Shko, qëfar kategorie, në qëfë se ti sot bën një përshkrim, një loj identikiti të grupimit o grupit të mjekve, të cilët din të bëhen dhe arogant, mëndje më dhenjë, problematik, etjera tjera, dhe aktorve, kush janë më interesante si grupime? Mjekët, sigurisht. Mjekët? Sigurisht. Mjeku sakrifikon, aktori është egoist. Ka ndryshim shumë të basë. Do më dënë si aktor, ju e keni të domës... Mjeku sakrifikorë më në shdo orë të ditës, të natës, në shdo pikë ku të ndodhet, është në shërbim të njeriut. Aktori është vështirë, aktori do vetën. Aktori nuk kanë një regull të Hipokratit, do më dhe do vetën dhe mbylla. Okej, mbylla. Kalojmë në një foto tjetër. Duat të tregoj... A këtu jam në universitet, jemi në vitin... Në 66. Unë përpoqa përveç zonjës që ka luetur me Ndrenikën të këfilmi me Bigën Ademreka poshtë. Mirketa. Mirketa. Mirketa Qobani. Mirketa Qobani. Zotria i tyt ka qënë i babaj i që është nga Fjeri. Po. Dervish Biba. Shumë interesant, duhet ka qënë dhe i ri interesant, se ne kemi parë në role relativisht të vonshme. Gjithë këta që shikon, janë shokët e mi të kursit. Njeri është bërë... Borova ndalohet. Kush? Minela Borova i treti në reshtin e dytë nga e djatha? Mosëm ka të rohë. Dhoksia, Hëna, Borova, po, Semir Kumbaro. Me që se më thejnë në reshtin e dytë nga e djatha. Po, po, po. Po, ke në reshtin, vazhdojnë pasaj ati e... Profesori? Borovës është Semir Kumbaro, pasaj është Gzim Kame, profesor, regjizor i shquar, Pandestilu. Regjizor klasik shqiptar. Me Tokajon... Birqa Asko, Larti Dyti? Prit. Thomas Roni, Rip. Birqa Asko, me Vlan Shana i Krisa Qmitro, Rip. Neri Maresulli, zëpërisim Veronika Todri, Petri Kariza, Lazi Serbo, Rip.
Post, Timo Floko, fikiri se tijaj, Kristina Mihali Rip, do më thënë, pas kam disa, pas kam ikur. Kanë qenë kaq të rinj, po aq simpatik dhe interesant si që perceptuan kur ishin në të 40-tat, në të 50-tat dhe më vonë. Jo, ata erdhën gjatë viteve, ndërtuan personalitetet që sot janë nga personalitetet e shquara të artit shqiptar. Ndër vite u rritën. Nuk ka mundësi të jesh qysh në fillim në art kështu i ekspozueshëm. Në një rastësi sjell kur ke fat që të bën kinemaja. Kinemaja është shumë zonë, emrin e njerëzit. Se teatri është për ata grupin e vogël, por më i mbyllur edhe për grupin e vogël që e do teatrin. Ndërsa kinemaja të shumë zor. Për shembull, cili ishte filmi? Ishte Nebi Sureli që të jo. Që të shpërtheu ty? Jo. Ibrahim Kovaç. I Teti në Bronz. Unë isha student ende. Shko, I Teti në Bronz të ka dhënë përshtypjen e gjithmonëshme që ishte brenda realizmit socialist një film shumë modern, me heroin pak si antihero, të më dhënë, jo, po të duash të lezosh me familjen e mjekut pak aristokrate. Jo, i kishtë gjitha ato që kërkon një dramaturgji, është shkëlqen dhe dritëroj, edhe Viktori, janë nga fillimet ata, pasi shikot tani në fundi, edhe kishin ego, kishin ambicet që të bëni diçka. Nuk kishte shumë filma në 69 kur ka filluar xhirimet I Tetit në Bronz dhe I ndërtuar në mënyrë moderne me ato digresionet retrospektivat njëri mbas tjetrit, pasaj me figura që edhe shtresën civile qytetare si doktorin që po thua, po edhe shtresën e kundërshtarit si që ishte Piromani. Milion për Piromanin kam ca picikato kështu, kam thënë Piromani që sjell sot me interpretimin e ti të magjishëm pajtim klasor. Nuk ka për Piromanin të diskutojnë njerëzit, ishte balist, si që nëtë në Shqipëri. Se dhe të shenë në Shqipëri e ditë, i bëjnë shumë. Po, vazhdojnë një luft klasash, po e vetëm e folur, vetëm e folur. Po e kanë. Piromani me interpretimin e ti e sheshoj, thënë, Piromani, se li për të papa. Pra, në njëra arti ka forcë më të madhe se sa propaganda e përditshme, e lodhshme. Shkojmë ke një foto tjetër dhe mja është zekurisht të knaqur që ti po bënë sot tisa përcaktime. Doja të tëftoja për para se të vija këtu që me ca fotografi që o të shojmë tani, dua ca përcaktime të karakterit, jo të epitafit, po ca përcaktime pak si më të guximshme që ta jep ty koha dhe mosha sot. Të më dhënë, flasim pak për Gjanon. Gjafis dhe Keko, gruja me famshme e Shqipërisë. E kinematografisë së Shqipërisë, apo e Shqipërisë në përgjithësi? Shqipërisë së Shqipërisë. Vetëm një dëgjoj mbi Gjafin se Kekon. Musine Kokalari, apo s'ka qenë? Dëgjoj. Ka atë emër që ka, qoftë edhe për historinë e saj, për jetën e saj, për trajtimin e saj, etj. Gjafin se Kekon është regjisor. Edhe ti je regjisor e femër është shumë e vështirë. Ka shkrimtare, kam edhe Natashën në shtëpi shkrimtare. Do më thënë, por Gjan Fizeja është një përjashtim nga gratë shqiptare, të sakrifikoshme. Kini parasysh në Shqipërinë e varfër të mjeruar, Shqipërinë dhe sot është e varfër, Gjan, po në atë kohë kjo gruaj vinte regjizore... Thuet edhe e mjeruar, Bile. Vinte, këto i thua time, në më dëshë. Ajo, kjo vinte, po themi në Rubik. Në atë kohë, kur s'ka... Po dërkohë në bante familjen, bante quna, bante shpinë. Këma e thot vetaj, se në kam bërë dokumentarë, më gjanë, edhe i thosht se vjera, se të gjonë dhe vjera, që shërë nusë, që shkonë ndë i këtej me burra, se e përbaloj. Dhe në fundi ka thënë, kam në dokumentarë, më falë, kur vajti njëherë në kinemajër, vjera, më falë, tha, se më nderove, vazhdo se e beke mirë këtë punë. Dhe më dhe, e imponoj edhe një grua të mëshuar, që ti thot më falë. Shkojmë tek foto tjetër, dhe këtu vim eksaktësisht ke Piromani. Shiko, unë kam vërre eksaktësisht atë që ti the. Piromani, si regjisor apo aktor, po edhe ndoshta dhe si personazh njerëzor, ka fituar një lloj respekti të pabërtitshëm. Që nga... Piromani ishte regjisor kur vdiq Piro, unë zakonisht shprehem për këta mitë e mi, kur kam rasin. Bile kam shkruajtur edhe këto, është edhe Piromani në personazhet e mi të një libër që mund të dali, dhe një nga gazetaret, një nga gocat, jo kështu si puna jote, po pak me urt, më pyet i tha, po ti ishte në Amerikë, vitet e fundit. Po ti ishte në Amerikë, në New York. Edhe unë i thash, Piromani do ishte po Piromani. Edhe në New York. Sëpse vlerat... S'kishte nevojt ishte Scorsese, do me thënë. Jo, nuk ishte nevojt. Scorsese është... Jo, në kuptimin një një emër i qëfar do të matë, se ne ato... Po Piromani ishte figure tilë që ku do që ti ishte, do ishte me këte emër të matë. Ishte artisë i lindur. Artisë i lindur. Të shkatëron dhe Piromani.
shkatëronte. Ai ngrinte nga hiçi ngrinte madhështi. Ishte regjisor i madh. Regjisor. Të kuptova tjetër. Tjetër, regjia të lutem. Ky duhet të jemi unë. Ky duhet të jesh ti dhe për hir të vërtetës, kam dua të të pyes me Vlanë, kemi folur shumë herë, kemi pasur simpati për rolin. Unë këtu jam 30 vjeç. Është në 1975, jam në një film që në fakt u shumëzua si filmu prit, vazhdojnë bile edhe njerëz në Bisurelli ka qenë personazh. Po pra. Simbas një më ka bërë përshtypje simbas Giovanni është autori. Më ka bërë përshtypje dhe na ka bërë të gjithëve në Bisurelli sepse jo si më thën guerrieri bërtitës me edhe me gestikulacione, por me një lloj gati quasi pacifizmi dhe qetësie mbi të gjitha, shumë interesante vetëm. Ishte e sugjeruar apo e brendshme nga ty? Ti mund të zgjidhje për t'i dhënë atij fizionomin që ti doje? Kishe mundësi? Dgjoj. Personazhi kur zhvillohet në dramaturgji ka një shtrirje të madhe në Shqipëri. Shqipëria është shumë e varfër. Është e varfër. Dhe ky personazh përfaqëson pjesën më dërmuese të shoqërisë. Dhe sigurisht kur aktori me regjisorët me dramaturgun fillojnë të diskutojnë, kërkojnë që të kapin më të mirë. Dhe më duket unë edhe vetë nga rrethanat e mia familjare jam një djalë i shtresës popullore, por nuk jam vetëm unë. Të gjithë miqtë e mi, nga 7 vjeçaria, edhe ata që parakaluam të shkollës mesme, ne ishim të gjithë një lloj nga ana sociale. Nuk ishte diferenca, se sot shikoni ju diferencat e mëdha. Nuk ishim, ne ishim të gjithë të barabartë. Dhe kjo barazi dhe kjo dashuri respektohesh ke njëri tjetër, prandaj edhe sot kthehemi ke nostalgjia, ke dashuria, ke respekti. Respekti dhe digniteti janë gjëra që nuk blihen dhe nuk flaken po t'i kesh. Shohim një foto tjetër, regjia të lutem. Pse ti... Këtu jam me një aktore të Korçës, RIP, ka ikur nga jeta, Dimitra Plasari. Duhet jemi po tek rrugicat. E ti pse e kam vendosur këtë foto? E para trupa e Korçës më bënte gjithmonë përshtypje edhe pse e shifnim me krajsisi gjithë teatrot që shifnim, ngjarje madhe për një komb që të shohë ditën e premte teatrit. Ti si është më lejon të tregoj për teatrin e Korçës? Po. Ky Romani erdhi si student nga ish Bashkimi Sovjetik. Po erdhi student i zotë, i talentuar. Të tjerët që erdhën mbetën në Tiranë. Ky egoist vajte në Korçë. Po në Korçë bëri namin ai. Dhe sa herë që vinte, si në atë kohë bëheshin festivale të teatrit, sa herë që vinte nga Korçë në Tiranë, ndonte të merrte çmimin e parë. Merrte çmimin. Dhe punoi shumë bukur atje, po ishte i talentuar. Dhe krijoi emrin e aktorëve. I ngriti, i shumëzoi si Pandiraidi, po themi, ha. Dhe fati i teatrit të Korçës, mbasi iku Piromani, një korçar tjetër si Viktor Gjika, filloi të bënte filma me aktorët e Korçës dhe atë që ta thash në fillim, kinemaja i shumëzon, ata u bën imponus në Shqipëri. Pra dy regjisorë nga teatri i Korçës, Piromani dhe Viktor Gjika, i kanë dhënë lavdi këtyre aktorëve që vazhdojnë edhe sot. Shohim një foto tjetër, këtu i ngjan Alen Deloni, ti nuk e di pse në një sekond. Dgjoj, ka qenë për ty në atë kohë në filmin që keni luajtur me Ylka Mujën. Për mua personalisht një moment që ajo zgjohet me Rob de Chambre natën është një bukuri e jashtëzakonshme edhe ishte e bukur. Do të thënë, ju ishit të ndërgjegjshëm për atë fakt? Ishte e bukur. Por merita është gjithmonë e regjisorit. Regjisori është ai që e bën të bukur ose të shëmtuar, që krijon karakterin është regjisori. Viktor Gjika e kapi, kjo ishte në çan se liceu. Por na i tregoi që edhe sot njerëzit e përmendin. Ishte e bukur. Ktu nuk jemi ke teatri, këtu jemi tek filmi tjetër. Ka rastisur që me Ylkën të jem në disa filma dhe së fundi ke filmi im Lulet Kuqe, Lulet Zeza, e kam partnere. Kemi pasur këmi të mirë partnerësh. E kuptova. Shkojmë, e kuptova. Mos e thuaj dy herë, se pastaj po do mund ta dyshoj. Do dyshon ti s'më merr akoma. Shiko, Raimondo Bulko. Po pra, ke ball për ball.
është janë dy personazhe të sipas librit që udhëheqin dramaturgjinë e zhvillimit të skenarit. Mund të bëj ball për ball ndryshe? Ishte ky versioni më i mirë i mundshëm i ball për ball? Ose më sakt, a ishte ball për ball ky version marr nga libri Katares? Po ndryshe do të kishte Enver Hoxha, sa i kishte Enver Hoxha personazh kryesor. Po në atë kohë nuk afrohesh njerëj as në ëndër, jo kështu në jetë që të luante civile që të mendonte se do të trajtonte Enver Hoxhën si figurë. Gjetja e këtij episodi i jep dimensione më të mëdha se sa po të lexosh tërë veprën. Tjetër punë për ne që mund të analizojmë. Për shembull, në publik bën efekt më mirë kjo. Mbas largimit atyre në ndetësave, nga të cilat katër u lan në Shqipëri, sot që diskutohet ndërtimi i vilave dhe rezorteve në Sazan, çfarë ndjesi e jep me vlaft? Ndjesi të mirë, ama më vetëm të bëhet. Të bëhet mos është një shkretan. Jo, se nuk vetëm se mund të thuhet që po le ta kishin marrë dhe rusët, se u ta kishin bërë bas të fort. Rusët? Se tashi do ta marrin një njerëj, le ta marrin gjithë do thonë. Ne mos ta marrim, ne mos ta mbajmë. Disi është puna. Rusët në Shqipëri natyre vite kur un jam fëmijë. Nuk ndoj rusët të këtë rast, po e them si kontrapunkt. Kanë dhënë një kontribut shumë të madh se Shqipëria ishte feudale, e prapametur. Në ato vite, kështu që mos ngatro me ata rusë me këta sot që bëjnë luftën. Ata ishin me mendësi të tjera. Okej. Kam gjithmonë një shqetësim për ata që vinë e ikin nga ky vend duke marrë, zhvatur, larguar dhe duke lënë këtu një lloj mjerimi të përjetshëm. Edhe çfarë më ka thënë një burr i mençur? I mençur. Mentor Çoku. Ishte në Itali nga ata të mbeturit. Gjatë luftës, kishte studiuar, ishte bërë avokat, ishte i shkolluar në Itali. Kur e kam takuar në 91-shin, i kam bërë dhe një intervistë, më tha, ai i rritur në Itali, italianët tha, nuk se ishte problemi, merë shumë me shqiptarët e vajtur në atë kohë, dhe në përkaritase, i sistemon të kë. Edhe unë, intervistën për këtë e kam bërë, tha, italianën tha, nuk në kanë parë si njerëz as njerë, vetëm si tokë. Po e tha aji, ja, është thënje madhe kjo. Po vetëm si një teritor. Thënje madhe, kaq, një burri mençur. Këtu, këtu jam me një ndër miqtë e mi, tani të gjithë për njerëzit e mëdhenj duan të thonë që është miku im, kam mësuar shumë, ende këtej, por ky ishte miki imi. Kam... Sandor Prosi... Sandor Prosi kam vajtur në 69-ën një student të vesh të jesh partner me Sandor Prosin. Kisha dhe Kadri Roshin, kisha dhe Piromanin, kisha dhe Paniraidin. Ishte no? Elitist Sandor Prosi në loj aktoriale dhe në trajtim të filmit? A ishte një fisnik. Nuk kam gjetur në jetë burë në fisnik. Burë që të dëgjonte. Ne shqiptarë nuk të gjojmë, edhe unë dhe ty të ndryhyra disa herë, ne kemi dëshirë të shprejnë vetën, Sandor Prosi dinte të dëgjonte. Kisha miqësi, konsultohesha, këtu jemi ke... Të trëmë ty pyetja populore në përgjithësi, kush është aktori më i madh shqiptarit gjitha korave, të ndërtoj pyetje ndryshe. Është për ty Marlon Brando, aktori më i madh amerikanit gjitha korave? Po. Kemi ne aktorin më të madh shqiptar të gjithë kohërave sipas mendimit tonë? Jo. Jo. Ne kemi disa. Okej. Se po të them për Sandor Prosi ton ku ta lë Kadri Roshin. Po nga halli nuk mund të bëjmë neve një shpërndarje kaq të madhe. Duhet trimëri për të përcaktuar. Jo, trimëri. Unë mendoj se në art un jam trim. Në jetë nuk e di, po në art më duket se jam. Okej, shkojmë në një foto tjetër. Edhe këtu vim ke Viktor Gjika. Tani për hir të vërtetës, simpati të madhe për te Krastos si shikus filmash, po simpati për erë të parë të madhe veneracion për Viktor Gjikën, kam dëgjuar nga Vera Grabocka, kur insistonte për taftuar me shumë zorë në botën e spektaklit se a i me zivinte. Në botën e spektaklit, që njëri më populore, jo dhe më zëshmërish filmike, teatrale, pa ajo më kujtohet nga thënë mua që të më thënë ti duhet kujdese shumë për t'i bërë intervistë në Viktor Gjikës, dhe Viktor Gjika kështu. Kishte një veneracion shumë dimensional. Ti ke të njëjtin mendim? Ja, unë duhet të kem pak më shumë. Naturisht. Se nuk e kemi konkurs këtu. Vera e ka të dëgjuar, jo konkurs, Vera e ka të dëgjuar. Okej.
edhe nga miqësia, se edhe jo kishte miqësi, por edhe nga puna që pati Timua me Viktorin, përsa unë e kam direkt, është padyshim, është një korçar me dimensione botërore në intelekt edhe në profesion. Nga kinorregjisorët, për mua, ndoshta më i miri i Shqipërisë. Mjafton. Këtu futen në një zonë me Mina me Anagnostin. Jo. Në sensin që po shpëndave. Jo, prit. Më mirë edhe për regjisorët që janë shumë. Po mos u ngut. Mendo Rrugë të Bardha. Përqendrohu pak Rrugë të Bardha. Është filmi me Dedën, ku është Ricardi që do të tregojë për Ricardin, po s'pyet ti, po tregoj unë. Jo, do pyesoj, qartë. Është Ricard Ljarja, po është një film i madh shqiptar, shumë i madh, film i madh botëror, Rrugë të Bardha. Nuk ka moral atje, s'ka armik atje, s'ka bombardime atje. Atje ka një njeri që jep jetën që të shërbejë njerëzve. Ka dhe një dashuri të pa kritikë. Dashuria, ato poezia, lirizmi, ato janë mbështetje e Viktorit. I fut ke soba. Është një sopë, thekin një bukë atje, dhe thaj një gjaket. Është episodi jashtëzakonshëm. Po të ngrish nga varri Rene Kleri, një regjisor, dikush, profesor, të shikon dhe do bëhe gjelos për këtë Viktor Gjika. Pra, të thashë Rrugë të Bardha. Kalojmë, shikojmë General Gramafonin. Është film i madh krasa. Se ti je djali ditur, po për kineman ke ca probleme. Mos qesh. General Gramafoni. Është film i madh. I trajtuar në mënyrë përsosur. Nuk është që shkëlqen bujari. Se për bujari thanë që është ky instrumentist, kur vajte në festival. E dini që ishte instrumentist, jo aktor. Ismail Kemali. Je dakord? Ja tre filmat përmenda, nuk përmenda të gjithë. Dhe ka diskutim që të thuash për këtë njerëz që ky ishte një kinoregjisor i madh. Ishte në Shqipëri. Në Shqipërinë komunistë, në Shqipërinë e varfër, në Shqipërinë e mjeruar të diktaturës. Edhe sot më njerëzit shqiptarët janë militantë, janë kështu si qojnë ajo që thotë ai kam ata njerëzit që din ku kush voton, kush nuk voton, siç janë patronazhist. Patronazhist në këtë Shqipëri. Ky Viktor ishte ai. Unë kam shqipe personale, mua më mori për një regjizori që më isha student dhe që më dha, më hapi dyrët e ekranit. Po, është e vërtet që ishte regjizori madhë. E di si kam thënë unë, Viktori erdi nga korça e kulturës për të dhenë dritë gjithë Shqipërisë. Ky Viktor Gjika. Shkojmë në një foto tjetër, regjia? Okej, okay, tani është ai momenti kur për Ricardin do flasim pak më vonë, po duhet ta flasim edhe tani. Shiko, është një diskutim shumë i madh në Shqipëri për madhështinë e pakundërshtueshme dhe pothuaj të pranuar nga të gjithë për generali i general jo vetëm në filme, general dhe në jetë. Bujar Lako. Po flasim pak për sensin e tij aktorial. Do më thënë, nuk mund të tregojemi ne tani me munges një shmërie, ose të diskutojmë nga një kujë unë personalisht për shumë, pra ndaj mirë është të bëj pyetje. Pra, mos jap konsiderata personale. Por, ishte realisht... Unë do të diskutoj si profesionist, si regjizor, jo si mikë, se të dy këta e në mikët e mi më të afër tjetës. E lëmë këta. Okay. Nuk ndodhë të gjykoj në pozitat profesionale. Bujar Lako kishte një staturë, kishte një imponim. Ai ishte i lindur për artist. Ti e ke parasysh konstruktin e tij? Ë? Çfarë trupi? Çfarë harmonie? Çfarë përsosmëri? Çfarë shikimi? Ai të mpakte të groposë kur të shikon të Bujar Lako, cili do nga partnerët do të zvoglohesh. Shikim depërtus. As Jesus. Delirant. Ishte i Zotit. Ti po thuaj sikur e justifikon atë. Jo e justifikoj. Ishte i madhërisëm. Okay. Po mirë, ishte i madhërisëm. Pse Ljarja për Ljarjen nuk për Ricard Ljarjen nuk është ky lloj veneracioni i pakushte dhe po thuaj i dorëzuar siç ishte për Bujar Lakun? Ja, dëgjoj. Janë natyra krejt të ndryshme. Ky ishte një impozant, imponues dhe njerëzit më i largët, më distant. Më distant. Distant. Dhe po ti je distant, gjithmonë zmadhohesh. E ke parë ti mësuesin atje në katedër, ti nxen se të shikojnë mësuesin sikur është shumë i Zotit, sikur di gjithçka. I ke parë këta udhëheqësit ti që hipin në tribunë? Ata duken, ë? Pra, Bujar Lako e krijonte këtë distant. Ishte natyrë imponuese. Ky ishte popull. A ke ishte popull? Ky ishte popull.
kishte një shpirt të çuditshëm. Modest, ishte më i ditur nga ne të gjitha, jo këta tre që ke këtu në fotografi, sillën nga 30 të tjerët. Janë bashkëthar me mua, nuk arrin dot nivelin e Ricardit. Ok, do kthehemi tek Ricardi pak minuta më vonë. Dokumentari ka qenë i njohur një vit përpara, tani do të në datën 1 prill do të bëhet në Prishtinë, në Kino Armata. 1 prill është ditë lindja e Ricardit. Dhe unë me këtë rast duhet ta celebroj. Jam i bindur që do ketë shumë ndjeshmëri sepse ka kulturë, ndjeshmëri, Prishtina jashtëzakonisht e madhe. Është jam i lumtur që ekziston një kryeqytet si Prishtina. Kam çaqur në Prishtinë, po me Ndrek Lucën jam befasuar. Ishte tronditës në Prishtinë, më shumë se këtu. Absolutisht. Dhe Ricardi po kështu do jetë. Shkojmë në një foto tjetër. Tani, vim tek Tinka, cilën ne e duam të tërë. Do më dhe në... Shiko, po më shumë se sa për Tinkën sot, sepse ti nuk e patur një foto, ka mundësi të më japësh një mendim si grup, po mbi të gjitha, përveç Tinkës, se e kemi dashuri të madhe të përjetshme. Ti e ke, po unë kam puthur. Ti e ke. A mund të flasësh pak edhe për Drita Pelingun? Për të gjitha, okay. Mund të kem mendime, të shprej opinione, për dëgjo. Këto ishin gra, cilat sfiduan opinionin e mediokrëve të konservatorëve shqiptarë. Edhe sot në Shqipëri, ai Delej Babaj dhe Evret Vajsën, pse u kthye nga disko. Mendoti këto në vitet kur kanë bërë këto art. Kjo që është shputur për herë të parë në film. Po jo, nuk është pura e shputur. Kishte emancipim, kishte ajër, kishte dritë, ishte me personalitet, nuk donte të mendonte se ç'mendon ti. Po i bënte atë që donte dhe të bësh atë që do, është liri e madhe, të fitosh lirin. Dhe kjo është nga ato gratë që ka dhenë liri, jo vetëm në jetë, po në artë, dhe ka figura të pakrasushme. Të gjithë opinioni thonë, ti nga Kurti është numër një, dhe vërtet është numër një. E pa diskutushme. Pasaj, për drejtë kjo është edhe shumë e zgjuar. Rëveç një aktore, pa shumë e zgjuar. Me këtë njeri mbetesh i mahnitur. Kam miqësi, kemi miqësi familjare. Me Natashën, shumë miqësi, po edhe me mua. E dua, përjetësisht. Të jep ti nga një ndjesi të çuditshme, sikur nuk ka mosh. Si me dhe sillet si një njeri i ri. Po e ri është. Po, kjartë. Mendime. Da, kjartë. Mendime. Kjartë. Shkojmë në një moment tjetër, ja ku jemi tek Prifti. Sa ka ikur? Po. Sa ka ikur? Po. Regjizor që e kam thënë në një media tjetër, po mund ta përsëris. Na ka lënë vepra të mëdha, po gjatë kohës kur ishte Ladi, këto veprat e tija sikur sfumoheshin, sepse nuk të linde hierarkia. Ka hierarki në përgjithësisht, në politikë, në artë. Me vlerë, nuk kam intervistuar në programin e Diell në Top shumë njerëz të botës së kinematografisë dhe regjisor. Po. Po më ka bërë përshtypje një lloj, si ta them, një metrik relativisht jo ngërç, po të kujdesshme të Lat Priftit në të folur. Si ishte ai nga pikpamja kur ishte regjisor? Do të thonë, kishte ai një lloj agiliteti, një zhdërvjellësi ndryshe nga Ladi ishte për regjisor flasin aktorët. Unë me Ladi s'kam punuar si aktor, po jam mik. Aktorët e dinë si është njëri regjisor dhe tjetri, se ata shikojnë edhe kulturën, edhe veset, edhe dijet, dhe karakterin. Të gjitha përcaktojnë marrëdhënien e punës, sidomos me regjisorin. Aktorit ndaj regjisorit kanë edhe miqësi, po kanë edhe pse nuk keti një foto me Anagnostin? Ose çfarë mendimi ke ti për Anagnostin? Anagnosti është patyshim njeriu më i suksesshëm i Shqipërisë në ekran. Burr i zgjuar, burr i ditur, ka shumë Shqipëri në filmat e tij. Nuk kam fotografi kurse që s'kam. Ndoshta s'ke parë. Ndoshta nuk kemi parë në vjet. Kam shkruar bukur për Anagnosin në ato picikatët e mia në Facebook. Si ka reaguar kur e ka lexuar apo s'e ka ditur? Më ka marrë telefon, më ka falendëruar Roza. Ai është më i tërhequr, është pak i kursyer. Më ka falendëruar Roza. Unë e kam quajtur diktatori i së bukurës. Tani ti si gazetar kuptoj, diktatori i së bukurës. Anagnosi mbaron të dhe pikë. Mirë, do shkojmë një foto tjetër, dhe këtu vim tek plaçi do Domingo. Nuk e di si na ndodhi, sikur ishim takuar dhe dje. Unë e dija madhështinë e tij, ai ku dinte gjë për mua. Po i tham aty, se edhe ky është merret me këtë punë kështu. Edhe kemi komunikuar bukur, jo bukur, shumë bukur, kemi ngrënë një drekë dhe një dark.
Ishte krenar që kishte një lloj lidhje me Shqipërinë. Shiko, ti si ai ke punuar dhe si aktor dhe si regjisor. Ka një dramë për njeriu që për shembull Francis Ford Coppola për shembull, që është regjisor i jashtëzakonshëm, gjen veten dhe e fut në ca filma si rastësisht. Scorsese gjithashtu, edhe Spielbergu gjithashtu. Çfarë i gjen? Edhe Hitchcockun. Çfarë po edhe Hitchcockun natyrisht. Çfarë i gjen regjisorët që domosdoshmë duhet të fusin kokën sikur episodikisht? Ekrani është smundje. Po. Je smur, dole një minutë, gjithë jetës aty e ke mendje. Janë ke provotit të heqin ty nga ekrani. Mos se do vesh vrasësh vetën, po mos e bëj, nuk të heq dot njerëj. Është smundje. Kalojmë në një foto tjetër. Se që kisha në... Dhe këtu vim në foton e... po, dhe jemi eksaktësisht në kohën e dur. Shiko, Rikard Larja ti ke të drejt, ka qenë personalitet, ka punuar në televizion një periudhë dhe... Jo, e di pse e them këtë. Po jo pratësi. Po ti mund ta kesh njohur televizion, nuk është ai jo, Rikard. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje fare Rikardi me të njohur. Do të ndryhë. Ah, okay. Mos ka bosh. Ha, të ngjerë. Po nuk të jep ja konsiderat, do shkoja tek pyetja. Po. Po e ti si është puna me ty, nuk ka asnjë problem. Thuaj çfarë ndjesi. Jo, ka ardhur, është pionier i kinemas moderne shqiptare dhe ka ardhur në 67-ën. Ore, e ditë deri në 67-ën 1 2 3 filma ishin bërë kështu copsa, erdhi dhe soli imazhin e njeriu të ri, modern në kinema. Atë që ka sjell në Amerikë, po themi, James Dean ose Marlon Brando, ky e solli në Shqipëri. Dhe doli edhe djali i bukur. E mbytën femrat me atë dritan. Po si, mua më ngjante më shumë si personazh me Warren Beatty-n. Si me dhe nga pikpamja, jo e asaj, po e komportimit. E komportimit një dhe e delta zonës që kryon pra për simpatitë më dha. Kje i bukur në atë film. Rikardi, në atë film kje i bukur, së përgjithsisht është normal, se ka këtu aktor të tjerë që kje i pari, goditi, kishte një sy të embël, syri, në kinema syri është. Loja e ti në film. Syri përcakton në kinema, karakterin njeriu edhe publiku, është naiv publiku, në mënyrë instinktive të ndjekë, shikon syrin e bukur, syrin e mirë, po e patë syrin në kinema me probleme, publiku të këthen kurrisin. Ka që thjeshtësh, gati prozaike, po thuaj, po aq diktatoriale. Po syrisht, Rikardi pati sy të bukur kur erdhi, shkëqeu. Te filmi i parë. Është u pasuar. Me vlanë është kuptuar atëre që loja aktoriale në film e Rikardit nuk kishte emfazën teatrale që kishin po thuaj gjithë të tjerët. Po ajo, po aty ishte suksesi, aty ishte Chelsea. Bërja të edhe vazhdoj, nga rolin në rol. Rolin në rol, sa u kryo Barsoleta që sa veta jeni në familje, jemi 5 veta. Edhe Rikardi gjashtë. Edhe Rikardi. Ishte, Rikardi pasaj përveç aftësis, kishte edhe këtë dhuntin njerëzore që diskutua më përpara. Ishte njeri modest. Ditë kë Rikardi, përveç këtyre filmave, ka 12 skenar, 12 si regjisor, përveç si aktor. Ka 6 romane. Ka mbi 100 piktura. Është marrë me muzikë, ishte shumë i kompletuar. Dhe modesti. Si e ke trajtuar ti dokumentarin? Do të thënë ka çfarë ka aty? Ka vetëm një revistë të gjërave që ai ka bër apo ka një lloj dramaticiteti? Ka aty një Jo, aty kam Rikardin. Kam Rikardin. Ta njihni si njerëj. Unë kam Rikardin si njerëj. Ka rrëfyer dikush në mënyrë eksplicite? Do të thënë rrëfej njerëzit, po del njeriu. Del natyrshëm. Del njeriu Rikard. Shikoj, nisëm më të bukur, ma ka dhënë me çesë pyetë, ma ka dhënë Ibiri. Ti nuk arrit të fliste, e mbytën të nëse qau. Nuk arrit dot, është para kamerës dhe nuk flet dot. S'ka intervistë më të bukur. Nuk arrin të shprehet nga emocione. Përpara se të përfundojmë të bisedë, kam nevojë të të pyes ty si artist, dhe ti do shkosh në Prishtinë në datën 1 prill, çfarë mendimi ke patur ti për Bekim Femiun? Është talenti më i madh i Ballkanit, absolutisht, dhe nuk po konkurohet, talent botror. Talent botror. Mendon që shqiptarët i kanë një lloj borxhi si fizionomi për ta vlerësuar shqiptarët në Kosovë dhe në Shqipëri, kudo qoftë që janë? Në Shqipëri kam përshtypjen që e çmojnë pak më shumë. Kosova e paragjykoi fatkeqësisht në momentin edhe më ka ndodhur incident atje, u propozua për të mbajtur heshtje, zi kur vdiqë dhe nuk parlamenti e kaloi kështu.
të pa emancipuar shqiptar, njerëz me militantizëm. Nuk e kuptoni se ishte vlerë botërore Bekim Fëmiu, nuk ishte vlerë e atij fshati të atij. Vlerë e madhe. Absolutisht. Absolutisht. Me vlan ti je aktor, regjisor, artist. Në Shqipëri pak figura kemi, po themi Nën Terezën, Ismail Kadaren, Bekim Fëmiu. Nuk është që shquemi ne për shumë figura, po kur e ke rasin, edhe Ana Shkalon është mjerim për ty, jo për atë, ati i rritët lavdia. Çfar ndjesie o ndjenje ke ti sot për Kosovën? Çfar ndjen ti? Nuk kam atë që kisha. Ka ndryshuar? Ka ndryshuar. Në vitet 70, që jam njohur me tër figurat, deri nga 90-ta, gjithçka ishte e superuar në qendër. Edhe atje kështu thon për Shqipërinë. E idolatrizonin, pastaj u skandalizuan me atë që gjetën. Po sepse shtetet tani të dy palët nuk sillen mirë, nuk respektojnë qytetarët e të dy anëve. Ne në atë kohë në mënyrën qesharake, por kishim marrëdhënie të shkëlqyera me universitetet, me televizionet. Sot ti punon atje se ke një pozicion të rëndësishëm. Ne nuk kemi marrëdhënie, ne kemi ftohtësi ose armiqësi midis dy televizioneve, midis universiteteve. Sepse politika e të dy palëve bën kashillëk. Ka pasur një pikturë të bukur ai Salishiaku, këta gjelat, i bën sësi. Do me thënë, prandaj, me Kosovën, por edhe unë vetë me Kosovën. Shikoj që unë kam bërë premiera regullisht, edhe Lulet Kuqe, kam qfaqur atje, kam punuar me Afrimin, me Enver Petros, unë vetë, dokumentarët, me Van Gjush, me Ndrek Luca, me Qan Fiseke, kontante të shërë Rikardi, unë personalisht nuk e kam të ndjej, por më vjen keqë, sepse mardhenet në shtetërore nuk funksionojnë si një kombë. Ne jemi një kombë. Nuk funksionojnë si një kombë. Aqë më tepër, gjelozira, provincializma, në një kohë që them, duhet ka përcyrë. Është kohë për ta ka përcyrë. Kashillëkun politik duhet ta ka përcejmë. Pyetja e fundit. Pyet pa frikë. Ishte njeriu i famshëm, si ishte fama në kohën para 90-s, ku ju bët dhe punërat më të mëdha dhe më të rëndësishme dhe në të vazhdushme, etjera, edhe ti vetë, ke një loj transformimi të famës, si më të sot, je e vuan, ose je i lumtur për nivelin e depërtushmëris në publik? Unë si me blan nuk e vuaj, ka rastisur që jam aktiv në media dhe nuk e vuaj, por përgjithsisht ka ndodhur një katastrofë. Katastrofë? Po. Sot vlerësohet, po themi anonimi, zhurma, dhe jo vlera. Kudo, në çfarë do lloj rrafshi? Nuk ka sot në Shqipëri personalitete që të dihet vlera e personalitetit. Sot ka zhurma mediatike për njerëz që s'kan asnjë vlerë, që s'kan lidhje me profesionin, sidomos me profesionin tim. Nuk ka regjisor sot. Do gjojnë, do zëmërojnë ata, u bëra meraku. Nuk ka profesionist, nuk ka. Nuk ka dramaturg, profesionist, nuk ka. Ka njerëz të cilat ju të medias i pomponi, nuk e di se cili është motivi, ose është naiviteti, ose papjekuria, ose edhe padia. Unë e di që jeni edhe paditur, se kam pasur studentët deri dje. Po ky është problem kombëtar. Lërsohet zhurma dhe jo pesha. Okej, unë sot të falenderoj për peshën. Faleminderit. Uroj që të bësh dhe ti një peshë. Si që je, në njëherë. Faleminderit shumë, faleminderit që erdhe në program. Në dashur të rishikues, ne duke falendëruar me Vlanin që erdhi në studio, intervista tona dhe jashtë intervistave janë me shumë kolorit, me shumë gjallëri, ku ndo një batut që shkrumzon brënda komunikimit, në këtë rast, unë jam i privilegjuar, pa dyshim. Pa asë një diskutim. Pa asë një diskutim. Shukyr të thash. Ne du të takojme për sëri javë që vjen, dire atër e ju pa që një aftë mbarë.